Valla. Përshëndetje. O, përshëndetje, Qa përshëndetje, bëni? mirë se ke ardhur. Si kaloni çuna, mirë jeni? Ape Mirë, kam baby. më në qomi, dhe s'ka lezet suada pa kamerë. A, ma sikur s'më ke Ape pa në herë kam. të mua. Ape kam se dhe unë apa për zotin. Kam emocione. Ape kam. Alex, Përshëndetje. Jonif, mirë jeni? Ciao, përshëndetje. A, shiku je me tre më të fortët. Me tre më të fortët që kena kriju aplikacionin. Ja më i fortë janë të zauku. Ja, të tre jena të fortët, pa Do ja vdekshëm marrim më jena, pjesë iso të jena gjithëve të tre. tani. S'ka mo. Suada ku ndodhe? Qa ke bo, Suada, si ke qenë? Jam në Egjipt, o Dionis. A je te piramidat? E, nesër do shkoj. Ku ka mama dhe t'ja piramida. Drejt. Po ti ku je Dionis? Nga bosh? Në Itali, në Itali. Në Itali e? Pa. S'ke lëviz A më ke moment, veni? a moment kur u pam në Five Palm Jumeirah. E maj men, e maj men. Po të pashe ishe me ca goza pastaj. Ca E. rusa ne. A, normal, normal. Po edhe ti si ishe keq me ca. Të arabë. Ja e se ishe me arabin për zotin, më gënje. Jo, Me qin ishte? Në zak më duket, a? Unë isha me një anglez atë ditë, se gënje. Po, mi anglez, po, kishte i 2 metrosh, o vlla, i Po muskuloz. më ka dhe angles zezakë, por. Pasha rëp kishte kapo xio i 2 metrosh, madh me muskuj, e kishte Richard Milin me të shërru syt. Mos i thuj gjitha drejt. Lek, lek pa fona e anglezi, o xio vetëm i porosit të Suades Don Perignona, e Moeta, o vlla. Qa me pa, e pite Don Perignonin me gjithë shishe i qita rëp. E hidhnim në pishinë, mos harro. Po, o, po normal erdi. O drejt. Par zotin kur e pe aty aty Dionis, qa me nove. ro. Jo, për zotin mu bë qefi se e pashtë se kisha pa kur nga afër. Po sa i gjatë ishe Dionis, se gjitha i A çon. pra, po, thuju pra, se hala se kanë besu, kujtoj se janë një 50. Po xio na ke taku nga afër Suat? Zia, ja, iku me vrap plevjo, po më ka respektu 2-3 herë. Po zio, pse s'ta ke taku më burr? Se di që kishe, nuk e di. Por zotën jo, patëm një hall se po na ndodhi problem. E kena fut vrap për lokali të ikë vrap, të kallzoj drejtën. E kam pa shaka ke ik vrap. Ky edhe Jo, të tonë, atë ikën të tregoj për historinë zotin. fiks. Po. Kam qenë unë me një tre shok në tavolinë. Erdh Klevioli me shok vet. E tha Klevioli, po dal pak gjë ke rrugës se për marrë rob edhe. Po vi. Okej. Me fol drejtën unë nuk ika, po kur ikën ato shok, tu qumë prej tavoline me vrap, t'ja fut në vrap, i njeka ato thash se u plas policia, ro. Kur dola më cepa ne, se kena hik, po kena kalu gardin, këshore, në vrapëre. Po për Allah, po unë se kam Sa pa. të frikë me jam unë? Ore, ndjeka ato, unë se disha se ato s'janë të famshëm, kështu, a kupto. Unë thash se qa u bo, ato më vrap, unë më vrap, se se kuptova. Pasha Allah, unë kena hik tre veta më vrap, o, dhe një diba. Po për shoh, vlla, se të mora vesh. Po, unë si kuptova, o Dionis, se ato u qutën, po ato, pasën pasu adën, po s'dun t'jenë publik, ro publik, o. Ah, kjo erdh me kamerën në dorë. Po ku di unë o vllai, ato ja futen me vrap, ja futa edhe unë me vrap, tu ndjek ato. Ti të kujtu se çfarë u bë? Po se di isha mër burri, pashtu ec vrap ato, vrap edhe unë. Ja rëp si Zio, po po- dinozauri. Shkon se jam në një kështu. Ore, ato s'dun me dal na për live. Po si isha live ja Kleviolin priti deri ke parkeqi, shkreti, priti gjysmë ore për zotin. Ore, unë e kam si tip instinkti, ec në vrap, sa që po të shoh nga një tu ec, nuk pyes, ja. Ka do mbas atij. Po po vetëm vrap. mu ikën vrapti, po het. Po për zogun, ja ikën Po ato të kam dy. bërë, të kam bërë se s'ngacmoj, jo O, për o zio, zotin. jo për pulën o zio, për Për pulën o ma mirë. zio ose për gjelin. Për pulat ma mirë, o zio. Për sorrat. Ore, se harroj kurrë atë ditë. Ishin tu kalu mu këtë dera shtëpisë teme, vesh pap. Po po, bim dhe i kafe të poshtë pizzate më duket, Po ba, Marina. ne ja kena pas fut ti dulem ke Po lu. zio, po këtë pse se regjistroni aty te trending, në, po, me i fut në i kë dhe kësaj. Jo, jo. Jo, jo. Po, Qa ta- Do Për Suadën kam respekt për ta. Jo, jo, o, e di që më ka thënë o zio, më shifte që nuk hyja live o ti Dionis, më thoshte mu, je të bë milionat në trending. Bon, bon, bon miliona në trendin, po po të një, në një tamam që t'jep sinjale, gjë. Që ku e ke, o Dionis? E di, e di mërë zio, si i kam njek. Kam Që ku e ke, shtash, tash. Po tani o Dionis, a, a je tu marrë vlla? Nuk jam marrë o vlla se nuk e, O Dionis, unë kam me Gabim po që s'merresh prarë. e, me që ke hup ti o Dionis dhe ja din, kam e ti qitun 5.000 lekë rëp. Qiti Ja, ja ku e zio, se ke, kujt nuk shtash. i ke qitë, rëpte, edhe Dionisi. rëp. Ka, edhe po fitove gjysë për gjysë. Alban Nikolla, rop shtëpie 65. Po mu o zio, apo më jep në një E, kë. o vëzna, ty ti kam fut 15.000 i ka harxhu o plak. 15.000 mi ka futë ti Dionis, më rëp shtëpie. Rëbo. 15.000 më vdekshin e rëp. Po zio, po tani kur ke fut 15, bëj 16 bëj karin. Po lujt e vet, o Dionis, po ke kështu. Po Ja, që- unë vetë kam pa po, luj, dit- o, vetë. I, i basha vetë analistika, gjana, çip qa lajme, cenet. Ashtu për zotën Aldo është Aloshme, keq, zio, aloshme. pyti. Po pra, po e bë punën dikush tjetër, o Dionis. E di, e di. Po Dionis po ka hap në biznes në gjoti, çka ka hap? Po zio, Kam hapi tabakinën. Me çfarë po rron? Me sa po rro. Po e ka fajt milioner, a se di o Suad? Me sa po rro, do të ka bot. pasaj Dionisi bë reklama pa fune, po s'ka mos ja çaj halli. O Dionis, Po ka Dionis, një mirë pyetje kishe ecë me po. këto reklama do bish rëp. Po bajmë vlla, bajmë për zotin. Rrit Kena- kontrolloj në herë sa ke bë, sa s'ke bërë. Kena bë, kena bë. rë, O Dionis, kena mund ta data bëj një të pyetje pa rezervume. keqe? Ha. Kena pa me i vend Itali me një person tjetër në njëjtin vend. Ha. Ç'ne? Si shnep. Kishit ndonjë bashkëpunim apo ça? Ja, ja, kam qenë unë me shoqërinë time, me njerëzit e mi, nuk kam lidhur, unë çka kam dalë aty tu përfolë tu bë pa lidhje. Ah, se e dolët njëjtën ditë prandaj. Ja, ja. Atje ja, në ja. Como. Ja, ja, nuk nuk di gjë, unë kam shku për veten time, e kam kalu mirë me njerëzit e mi, jo me njerëz tjerë. Ah. Okej. A je ma qetë zemër. Po bën pak xheloze, faktikisht. Po zio, po me ta dhënë unë i sinjal tani live, edhe nëse fiton 3000 euro. Ore, okej, qa lidhje ke me sinjalin ti? O si qa lidhe kam, jam bë ekspert më dha, qa lidhe ke thët? Çfarë ekspert je bë? Ekspert sinjalesh o vllai. Po shko futu fito vet, pra, më Po na më ta jap tani futja ti, prit se të them unë. Po s'ke mër me ma dhonë mu? A me Goldin bani tregti o zio? Po. Shko lart, më vdek familja, lart. Sa lek është 4 4 8 8. Lart më vdekshin rap, sa të keni rap. Po, po, Unë ja ju po. jap lek, po i hupet rap. A je lart o zio? Lart prar, ba, jam the. Po, baj, leja banja- që aty. I kena për gjysë ato rap. Ore du me bë dhe unë lek më mësoni dhe mure. Ja futi close zio ish. Mylli. Jo për zotin. Mos e myll o zio. Ishe shkëcuat asu kur të kuptu në i gjan, si san sa të kuptuar. Mos e myll o zio se do kapësh miliona thash, mos e myll thash. Një se jam ta e mshelër të shmi. Bëm ke latri po e mshelem, vdekshin rap. Ua. Kështu e kam pas lyën o zio. Bigjoz ky o Dionis. Kështu e lush arë. Në Fillim, Dionis, mbrapa rap, kështu si fillova- thot zio, sa mbrapa fillova bigjoz. të njek lajmet e gjanat, fillova t'ja marr dorën e thash, po kam luajt një vit e ca o zio që kështu. Kam pa lan lesht. A ke Telegram? Nuk kam, po e shkarkoj. Shkrakoj, hajde pak, bëj follow që aty te faqja eme, në Instagram, bëj follow te Telegrami, e hajde pak, e thuj Dionis Bimba jam, kalojmë te grupi VIP. Edhe shipe, edhe a bën një analizë atë altës. Se aty i ke kret historiki. Për zotin o zio, unë e kam bë me beshi fillim që s'merrem më, po këtë ju që keni shef me bë lek. No, E me- no, no, veç shko shife, pra. O, Provokojmë o Dionisi pesë burr. po jo, Ja, bre, ja, e kam- e kam bë me be për zotin, nuk futem mati. E kam bë me be. Nalo që se iku poshtë, unë e mshela për Nëse... Si e të los për vete, mër Dionis, për Zion? Po ju që doni me lujt e me bo pare, shkoni te grupi i Zios edhe jepni drejtim. Mos luni me ment e juja, luni me ment e atij që din, ban lek, nuk po tham se s'ban, ban lek. Nëse e ngjoni atë tipin. Nëse s'e ngjoni, keni me e hangër gjatë. Hangër karin keni. Dhe jo vetëm suat për fjalorin. Është bixhoz, nuk ka bixhoz valla, jo. E kam studiu. Në fillim kam pas menu se bixhoz. Ti si që shkot suada, si gjon sa të kuptu. Kuptova, e kuptova. Po ma shumë fiton apo ma shumë hum? Okej, o Suad. Ma shumë fiton a ma shumë hum, prit ta shpjegoj shoku. Këtu është historiku dhe unë s'un rrej dot 651 vetë që janë në regjistru. Dhe s'mund rrej dot. Është fakt. Sot është shu tek sinjal 340 pips të pëtreshi. Sot është shu. E shef s'ke sinjal tjetër. Këto janë analizat që t'i jep analizat. Po ti jo, veja lart më burr, veja lart. 350 pips Me datë Me datë 29 Të ka qanë është në bjerë E ke historikun Tu ke 120 pips Shkoj lart, shkoj lart. E, a i dhe kuptu, që A e kuptu A kuptove Suada? A kuptove? A kuptove, do më thënë lart poshtë. Lart poshtë, ose ose i, po iku lart, ka plek, Po po ça iku do të shtyp poshtë. puna, ça do shtyp? Ti plusin, Ata plusin. duhet me prit Shtyp atë plus. djalin kur të shkruje, duhet me pas durim, me prit ato, Suad e nxjerri rrogë më mirë se në TikTok, 100%. Po nuk e prit Suada, atë, nuk ke nevojë me u degradu. Nuk ke nevojë me u degradu. U lodha këtu për zotin për 100 euro, 200 euro, 300. Ke faj. Ore, 100 euro ti jepa. O Zio, sa lek doja bësh i rrok baz kësaj të rri këtu kot. O çuna, o goca, jeni ishin veç të më live. Sa jeni të kënaqur me Aldon, hajde shkruani pak kështu. Sa veta jeni tu na pa, hajde na shkruani pak në Telegram. Ku shkruani ju? Këtu, këtu. Hajde ke Telegram, jo në live, jo, këtu. Edhe edhe e kuptova Deri- Suad. Të jeni të regjistru. A e kuptove o Suada? Aha. Aha. Do të regjistrohesh. A kuptosh? Çka ka në Discord? Po sa duhet me hedh? Unë për shembull 500 euro mund ta vej. Je, o Zio, jepi Po një ma kë, shumë, ma shumë s'ma man mu. i ke dhurat një kë. Valla edhe Dhurata? 2000. Edhe 2000. 2000, 2000 do t'japi Zio dhuratë o qene. Qa do Do më? jemi në grupi. Për zotin nuk do të sjell njerëz. Ti më jep Po nuk ka nevojë për njerëz Zio më burr se ka plotët. Në Instagram të Alex Visha, e shtypni ishte ashtu, te linku që kam në bio, kaloni hyrë, bëje hyrë aty, edhe i bëni follow. Këtu t'i pranojnë ato, se si jam unë me t'i pranu, po ja u O pranoj. Zio, mi kariko mu këto Suada se se ja loz unë valla. Edhe këtu shkruani me supportin. O Zio, mi kalo mu këto Ka Suada përfitoj, se s'di Alex. kjo. Sa do lozësh Ka ti re, përfitoj, lekë bo mia. milionar unë, o vlla. Angjon, o Zio, mi kariko Ah. mu burr se lozun për Suadën. Se për Suadën t'jetë me. Po s- Ku të rriqen lek, në bankë tonë, o vlla të rriqen lek, wallet, me qatë keni. Në bankë time ju shej unë i banin tem edhe aty tërheqen lek. Në shner, në bankë Dionisi. Ose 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 në bankë Suadës. O Dionis, shiqyr sy mo live pak se na vodhe gjithë audiencën. Shiqyr kemi njerëz. O O Suada, Dionis, po, futës, futës sa ma Marrë shpesh shi në live. krym. a vlla? Futës sa ma shpesh në live, ro. Më rob Ja, shye do kë futna tash, tash su njoftum dhe me Suadën do futna më shpesh. Pa shrop ta se gon futa si herë me ta. Jam Ja, pa se u fut. put na herë, na na herë. Një herë jam fut duket me ta. Një Është herë. fut, u ke pas fut me mua atëherë, burr, kena pas Po. fut atëherë. Me Florin, me Florin kena bërë sa lojra. O Suad, po me ka jenë atje në Egjipt? Jam Kajro. Je në Kajro? Je në Kajro. Ku je, mor? Te Kajro. Që do bo në Kajro? Po hiç, këtu jetoj me 3-4 euro, disa mirë jam. Haj buk me 3-4 euro, mirë. A si e mam Dubai o Suada? Ja, ja. Ja, dhe që e këtë zia. U shëtis botën. Jam turiste. E myt vapa Suadin shtesh. Qef kam me hik. Se qiratë janë lira tani, nga 1000 euro. Lirë, lirë thot 1000 euro, jam, a kupto ti? Ne kuptoj ku ka shku muhabeti. jo. O Suad, që ato lysha janë bashur, mos merr Po na frymë jep mo. ai shtëpi Samis, po na jep. Për qamet, u Europa të paguj qera. O Kozak, si shisja poshtë Karakos? Ti që Po, the po, nalt. po, poshtë, që do tani, as vune gjë, le të shkoj poshtë e lartë. rob. O Dionis, na kish marrë më qafë, o Dionis. rë. Kush? Kozaku, se thane, po, po, nalt tha Kozaku. O shefo. Ja po Po mra ka ik poshtë e burr, Mirë që jam shela rëpt. Shkoj lart o burr, se do iki lart o vlla. Ka shansër. Pret, po, prit një aldër më së gjoni Kozaku në. Shkoni më lart kapni lekët çuna, po le ç'a thot Aleksi. Dionis, faleminderit. O Kozak, faleminderit, o Suad, faleminderit. Uj, Po ç'a zoti. faleminderit tu më burazer. Jo po, është edhe audienca juaj. O Lex, hajde na jep live ime, hajde. Valla, Zio, gjujnë e kësaj se i bëhet qefi e burr. Po qefi, se pas dje ishe ke Ela, mus ma varë në herë. Gjujnë e gjë o zio se ka pa i i kostum bukur ai. Kam akauntin e verifikuar se është i ri, se kisha gjujt. O zio, gjujnë e gjë se ka pa i koleksion të mira i arabi. Kush e Po, tre se zotin jam i vetëm gjujnë. shife. O Duhet me budalla. marr atë kostumin te Gucci zio, ishte i fortë. Budalla që je. Kanë dalë ato akletet Gucci zio, koleksioni i ri. Dionis Kanë Itali, ha? Italia zia. Bash, tani. Basha Po ti Dionis ku je? Në Italia? Në botë. Nuk e ndroj Po ti, asnjë Dionis? as në shtet Ha. të botës. Në Italia. Po po në Itali. Sa veni o Dionis, se këto ditë do kthehem në Itali unë. Jam në Milano. Milano do vi unë për dy ditë. Hajde ta Po, ko. që, që ti Shi si i kanë shi si i kanë Ama lujt zi. krejt çunët kundra teje o kos. Shi si i kanë lujt kundra teje në sall. Hajde Suada ta djegim. A kanë kap ajo? Zotin, Po, Ne po ikim ti të Duomo. thënë sipër ato poshtë. Hajde, hajde ikim bashkë në Duomo, të bëjmë i foto atje. I tërbojmë shqiptarët. Kam me tërbu? Shqiptarët. O, zoti ma. Seriozisht, a do vish? Do vim, do vim. Me ke je? Vetëm besoj që do vinë. A je tu jetua ne o ti Dionisa? Jo, po jo, vlla, kam marr, kam marr për i punë të vogël që këto. Na ka dal, na ka dal informacion. Ti ti pak këtë suada se ku kupton, as i sen s'ka kuptuar. Kuptoj, kuptoj. E çka kuptove më trego? Qa informacionit ka dalë, re? O Suada, e tuar shofere. Sa budall. Na ka ardhi, na ka ardhi sinjal në Itali. As i tallë është jo intrigant. Po ja, Mirë, po mirë. unë kam unë ato muhabet, unë kam Se marrë me kur- bo shopping, Kur shopping. pen Dubai rrije ashtu si si pule lagu rrije, po hajt. Po si me nejt, po si me nejt para deje, se ti vjen e të han. Po e mama si më theu Dionis, hapa TikTokun dole ti që fik mjesit. O, zia, isha, isha të nejt krejt në stres, se thosh se po kthe kamerën, e më kap mua, minoj njerëzit se jam me Suadën në Dubai unë. Isha të nejt krejt në paranoja, i thosha, ik, Ik, vetëm u largo. ik. Oh. Po do për shatë puni ka rëp, të tash ato me kamer ha. Po jare, jo, dreq. Suada, e ke bënë një plan me u dobësu? A? E ke bënë një plan me u dobësu? Po, po. Po s'lëviz unë kozak, s'lëviz. A do më pagun operimin të operohem? Atja bëj më zio, t'ja heqim stomakun, vari karin. Zio, ja heqim stomakun. Po pse s'ja pagu ti, po? U s'kam mundësi me ja pagu, se e kisha pagu, ti je zio, ty takon rëp, me rregull. Me thonë drejtën, Gjenisi ka maru punën me sukses, me informacion, e pagu Gjenisi. Jo, jo, me rregull takon ty, ti e ke emrin zio. Rëp. Por, kush e ka Me emrin rregull, Zio, ti e pagu. ke rëp. Me kam emrin Alex. Po pra, po, po, thëjnë zio. Ja, se po më tha me bo me reklam, po nuk pranova vetë për zotin. Kam Ata, frikë. Pa do me ta heq unë këtu të njëri, është. A ja heqim me reklama aty Dionisi, bëjmë në histori, unë ti Aleksi. Po se kam frikë se vdes aty, po ik. Po vari karin po vdiqe. Janë gjëra me zarar këto. Ta jetë e ban mor me rob të shtëpisë e A hapësh. ke po, mër vlla, Maldive, ku nuk shkon? Për që të zot që jetë e ban, ta kanë zimit, krejt Une, a me se lokal është? Lokal për shanë lokali. Është Nili aty, është Nili, Nili. Po, po, E di çfarë Nili re? po, mali ma i gjatë në botë. O lumi re lumi. Andrej. O so, ku është, ku është destinacioni në radhës? Do ikin Marok javën tjetër, për zotin, s'po gënjej. Marok. Do e provojmë gjithë ar- gjithë arabët. Pas ke me u knaq në kara ne, o Suad. Ja se do ikim me kalamaj, do ikim për zotin. Qa qa shenjë je në horoskop? Do ikim me kalamajt e mi. Qa shenjë je në horoskop, o thua? Gjithë North Afrikën e kam provu për zotin. Po pse keni natë? E di sa çunat mirë janë arabët po për zotin. Pse keni natë nuk e di. si ke provu sot. Janë çunat mirë. Shqiptari vetëm shan nga rop. Mos din më fajt. Për zotin. Po s'të njofin ata, pa ne nuk të shajnë, se sa të njofin do të shajnë vetë. S'kuptohemi. Se din ata gjamuti je. Me këto bëj si gocë mirë unë. Shqiptarët ja marr frymën. Si ka mundësi o zio këtë vetëm e rrafin ata. Po qa di bëjnë në kozak, ta vrasin? Po në horoskop o ti Suada, qa shenje je, balena? Unë jam peshk. A si balena? A drejshua. Marr drejqë ty. Finish, yes. Nuk rrifet një femër, thot e, njona. Po nuk rrifet, nuk rrifet i femër, po po boni gabime, duhet edhe në herë në i dajakër. Pse s'organizojmë një fest gjithë tiktokersat? O zio, do organizojmë një feste? Mlidhemi gjithë. Ah, A, zio? Ne Atëherë sikur veç, jena në hasëm. atëherë veç i granat duhet aty në mes, Amin. edhe me pështu Shqipëria i herë e mirë. Dalin tjerë, mër Dionis. Fare, era parë që shoh në për dritare Dionisin, çka ka bova ki? Po ku në për dritare, po në dritare do dalë, nuk do të dalë. A organizojmë një çka për zotin? A, a, a organizojmë një, një house party me pishinë Suad? Nuk mlidhen këta, nuk mlidhen. O Suada, dil jashtë se na shmeni muzika. O bek, A? ta kam kuri o bek. Dil jashtë se na shmeni me atë muzikën. Po Sami se erdhi fare, nuk na përshëndeti? Më shkujt i bëjt fala. Alex. Thash mos na përshëndet. Operacionin thot Semi ja paguaj unë thot. Po me një kusht Po, thot. po që në Dubai e bëj unë, se atje janë doktorët e mirë. Këtu e ke, Shqipëri se shife bëj. top njëshi, ai top njëshi është Semi. Ai që më ka Po mos gjyt. ka nget, mos ka nget, Jo, jo, është aty s'ka ku ka nget, nget. jo, se më shkru këtu. Aty Semi është, thot aty me një lej koment. kusht, ja paguaj unë thot, po me një kusht. Thuj lej koment, se mbase ka nget lart. Leo më ba si shkrujti. komentet. Ka shkrujt. Do Atëherë jesim duhet- stomakun thot, po Duhet me nuk fol me duhet ta. edukacion tani, duhet me fol me shkot lart. Përshëndetje të gjithëve shqiptarëve që po na Dil jashtë e ndjekin. ke muzik, dil jashtë, dil jashtë, se ta bëjnë memen tamam, dil jashtë. Kush e? Po ti pra dil jashtë e ke muzik, budallaqe. Ai se kom tyre. Se ngjot shumë muzika? Ngjohet shumë, dil jashtë dhe fillo me kërkesat, nuk ngjon baca, nuk e ngjoj thot, ngjohet mirë. Ua. Kam përzëna? Ore dil jashtë nga lokali, moj se s'ke volum. Dil jashtë dhe fol. A, dil jashtë, e. O, kos, ja ka fut sipër. Mirë pra mirë se ika, po hajde. Ju përshëndes Ashtë shumë. i lart, Leja, 6 pipi ku poshtë, Leja lart të burr. Po Leja lart të burr. Ah, okay, okay. Po Suada, dil pak jashtë tek zona Ja që dola, s'ka ju mos. përshëndes çuna. Kaloni Ore mirë. dil jashtë te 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 rruga, Jo, o jo, se do pi budallë. shisha unë zogu, do kënaqem unë. Po dil pra bëj atë. Za klozi ma vonë, o Alex, na kujtoi herë o Alex. Për zotën A po. ma na kujtot keqen. Vallaj. Kujtohet zio se gjunava, po se Na kujtoi herë. ka pa i arabi Kam bë koleksion follow sport të atje Nikola. çantë. Share drejsh. Po zio ka pa arabi çantë bukur, po. Kalo. Qisa i natka? Dionis përshëndes. Ciao, ciao. Ju përshëndes gjithëve. Ciao, ciao. Kaloni mirë, ciao, ciao.